Vllajën e vogël e kam në Tiranë, është drejtori i klubit Partizani. Olsi Rama. Se më bët pytjen me shpresën që do më fusin kurt, po jam su me këto kurtë të shumë. Nuk është qështje persona, është qështje qasje, është qështje endarjes, interesit komtar nga interesat partijake dhe nga interesat e brëndshme politike. Sepse unë besoj që kur Shqipëria dhe Kosova dalin jashtë kufive në përmjet të zgjedhurve të tyre, ato janë një, në kuptimin që Shqipëria është shteti i Shqiptarve, Kosova është shteti i Shqiptarve të Kosovës dhe i pakicave që mos na thonë që po bëjmë një provokacia, edhe brënda pastaj gjërat mund diskutohen, por interesi kombëtar është ai që përcakton politikën e jashtme dhe është ai mbi cilin pastaj përcaktohet edhe mënyra se si të tjerët na shohin. Dhe në këtë aspekt Ibrahim Rugova është njeriu që krijoi për Kosovën pasurinë më të madhe natyrore, që janë aleatët dhe miqtë e Kosovës. Dhe po ashtu dha një shembull të jashtëzakonshëm me ekipin e unitetit.